Problem sistemor që po përcjell këtë qeveri në dy standarde, në dy binar, edhe deputet edhe ministër, nuk është e drejtë, nuk është frymë kushtetuese dhe vërtet sjellja e vendimeve të tilla pa mbarësi. Ja, vjen era fushatë, në njërën anë me hy në fushatë për zgjedhje lokale, në anën tjetër mos me pas mundësi me menaxhu suksesin për ndërtimin e kuvendit edhe të qeverisë Kosovës, është diçka që më lexohet drejt. Është irrituese, është e neveritshme edhe për mua, edhe për neve, edhe për qytetarët. Si avokati Koci që del këtu edhe kërkon me implementu zgjedhjet e 9 shkurtit dhe të njerëzit. Në kjo mekanizëm, në kjo numër që dalin vetëm me votu kur i teket politikan, kjo problemi kryesor. Por gjithçka tjetër është në pritje fatkeqësisht, unë uroj festat e Bajramit për gjithë besimtarët. Nesër edhe kjo frymë e festës uroj që të sjellë edhe urat edhe mençurime për ballu situatën më shpejt dhe më drejt. Hazirët, e kemi arrit një marrëveshje për mos u mbajt nesër seanca e kuvendit për arsye të festës së Kurban Bajramit. Po arrit një marrëveshje për konstituimin e kuvendit. 27 Sot kjo marrëveshje është procedurale, thuhet marrëveshje se e kemi thirrë në konsultim me problem sistemor që po përcjell këtë qeveri në dy standarde, në dy binar, edhe deputet edhe ministër, nuk është e drejtë, nuk është frymë kushtetuese dhe vërtet sjellja e vendimeve të tilla pa mbarësi. Ja, vjen era fushatë, në njërën anë me hy në fushatë për zgjedhje lokale, në anën tjetër mos me pas mundësi me menaxhu suksesin për ndërtimin e kuvendit edhe të qeverisë Kosovës, është diçka që më lexohet drejt. Është irrituese, është e neveritshme edhe për mua, edhe për neve, edhe për qytetarët. Si avokati Koci që del këtu edhe kërkon me implementu zgjedhjet e 9 shkurtit dhe të njerëzit. Në kjo mekanizëm, në kjo numër që dalin vetëm me votu kur i teket politikan, kjo problemi kryesor. Por gjithçka tjetër është në pritje fatkeqësisht, unë uroj festat e Bajramit për gjithë besimtarët. Nesër edhe kjo frymë e festës uroj që të sjellë edhe urat edhe mençurime për ballu situatën më shpejt dhe më drejt. Hazirët, e kemi arrit një marrëveshje për mos u mbajt nesër seanca e kuvendit për arsye të festës së Kurban Bajramit. Po arrit një marrëveshje për konstituimin e kuvendit. 27 Sot kjo marrëveshje është procedurale, thuhet marrëveshje se e kemi thirrë në konsultim me.